Sot është 5 maj, data që njihet si festa e dëshmorëve. Në këtë ditë, kudo në mbar vendin, përkujtohen ata që dhan jetën për atë dheun. Sot, ky 5 maj ka qenë i bukur dhe me diell në qytetin bregdetar, ndaj dhe atmosfera e festës është ndier që në orët e para të mëngjesit. Pikërisht aty ku prehen eshtrat e atyre që dhan jetën për atë dhe në mazauleumin e dëshmorëve, sot ishin vendosur flamujt kuqezi, ku kryen dhe homazhet e rastit. Por, ajo që është dukshëm e qartë është se për këtë mazoleum, përkujtimi është vetëm gjatë kësaj dite dhe vëmendja jo e duhur. Ajo që shihet është fakti se në këtë mazoleum është mungesa e vëmendjes në të gjithë hapësirën, dëshmor anonim, numra dhe data të gjumtuara, pasi shkronjat e fotot janë vjedhur. Këto janë pamjet në brendësi të ti të filmuara nga televizioni Adrianet. Pllakat e prishura apo të thyera dhe barierat mbrojtëse të dëmtuara janë tregues të vëmendjes së munguar së këtij vendi që vizitohet nga pushtetarët vetëm gjatë ditëve të festave.